pastoria ime. E kam një kari të bardhë dhe një violin të vjetër. Prej ardhjen e kam dhe gjuhën e ëmbël, qesin e dashurisë të kaltërtën e qiellit, mjaltin e lulës dhe fjalët e qerpura në gjuhën time. Ty të kam dhe ti më ke, të bardhë të shpirtë, o gjua ime, me gjuhë e farkujetën time, e cila do të jetë e fortë deri në vdekjen time. U takuam në një udhkryq të jetës, për të mos u ndar kur. Ti më mban të gjallë, je frym nga zëllim i shpirtit tim. Unë të ushqej me dhimbjet e mia, afshin e një të dashuruari të përjetshëm, aromën e dheut të kanaugjit, poezi, bekimi dhe mallkimi im i kësaj bote. Me si unë manush, me si unë plajnë, me si unë lenë, me si unë gangesko manush, gang, lenë dhe vlikani, me si unë sungë, me si unë mama, me si unë romë, si unë qao e kanë uqesku, soa talo hamalaje, vaj talo shari, ta i një sakote, si unë me,